Këshilli i ministrave ka miratuar krijimin e një shoqërie aksionare 100% shtetërore i quajtur operatori i blerjeve të përqendruara, e cila do të kryejë të gjitha tenderat për blerjet, mallrat dhe punët për kryeministrinë, ministrit dhe institucionet e varësisë. Autoriteti publik që përfaqëson shtetin si pronar të 100% aksioneve të shoqërisë është Ministria Përgjegjëse për Ekonominë. Ajo do të funksionojë sipas ligjit për tregtarët dhe shoqërit tregtare të vitit 2008 dhe organe drejtuese janë Asambleja e Përgjithshme Aksionarit, Këshilli Mbikëqyrës dhe Drejtori. Ky i fundit emërohet dhe shkarkohet nga Asambleja e Përgjithshme Aksionarit dhe ajo do të fillojë punë brenda dhjetorit 2023. Drejtori i kësaj shoqërie aksionare nuk ka fat mandatit të përcaktuar për largim nga detyra, vetëm kur jep dorëheqjen, del në pension, është i sëmur apo shkarkohet. Operatori i blerjeve të përqendruara kryen të gjitha blerjet e institucioneve publike, sikurse janë blerje automjetesh, karburanti, materiale kancelarie, orendi e pajisje mobilimi, materialet e pastrimit, uniformat e strukturave të ndryshme shtetërore, si policët apo mjekët, dhe elementet e tyre, blerje këpucësh, pjesë e këmbimit për automjetet e shtetit. Përcaktohet se ky organ do të kryejë edhe shërbimin e gatimit dhe shpërndarjes së ushqimeve, lavanderitë, mirëmbajtjen e ndërtesave, lyerje, pastrim, derje dhe shërbime e gjelbrimi. Të gjitha autoritetet apo entet kontraktore do duhet i drejtohen operatorit të blerjeve të përqendruara për të fituar tendera publik. Shoqëria aksionare financohet nga të ardhurat e veta, të ardhurat nga shërbimet të tretëve, të konsulencës dhe nga burimet të tjera të lishme. Kjo shoqëri mund të ofrojë shërbime shtesë edhe për subjekte private. Prokurimet publike do të vijojnë të bëhen në sistemin e prokurimit elektronik deri në 31 dhjetor të këtij viti, kur do të vihet në funksion kjo shoqëri aksionare dhe ato tendera që do të gjeren të papërfunduar do të mbyllen nga operatori i blerjeve të përqendruara.